Ballkani e hapur të me prani me tutorat të Shtetet Bashkuara të Amerikës gjatë presidencës Trump, ku Ballkani i hapur u përfshi madje edhe në marrëveshjen të paqes të Washingtonit të firmosur nga Hoti dhe Vučić. Veç se në këtë rast kemi jo angazhim presidencial, por kemi angazhim të O'Brien, i cili megjithatë është një diplomat i rëndësishëm që e njeh Ballkanin që nga fund vitet 80 dhe duke u marrë pastaj me Daytonin, me Rambujen dhe me procese të tjera të rëndësishme. Është një angazhim i cili ndonse ruan formalisht dinjitetin e Bashkimit Evropian, një program Bashkimit Evropian që është ai për rritje. Në fakt, kjo është qasja e presidencës Biden, që dialogun do duhet ta zhvilloj Bashkimi Evropian, ne vetëm do ta ndihmoj, por siç duket, Amerikanët ka vendosur në kuadër eventualisht të zgjedhjeve presidenciale për të prodhuar rezultat të prekshëm në atë që është problemi kryesor i rajonit, dialogu Kosovë-Serbi, kanë vendosur të arrisin angazhimin e tyre. Po të ishte ndryshe, pra po të ishte një takim kuadër të planit Europian për rritje, atëherë do të kishim një rang tjetër nga anë e Bashkimit Evropian, një drejtorin për zgjerimin e këtij bashkimi. Kështu që ky është lajmi i mirë, do të them, për rajonin. Le të shpresojmë pra që do të kemi rezultate konkrete nga ky takim.